Çka mendoni për profesor Nexhmedin Spahiu që ishte në vizitë tek Gjuriqi, ai që e kanë arrestu njësia speciale dhe që është ministri i punëve të jashtme, kur dihet që Ministria e Punëve të Jashtme investon edhe financon shumë në mosnjohjen edhe në lobimin e mosnjohjes të Kosovës. Çka mendoni ju për këtë gjest? Nuk e ka as flamurin e Kosovës, se zakonisht kur ka qenë këtu na ka kritiku pse s'e mbani. Ky s'e paska pas këtë rast. Çka mendoni komandant prej teje po fillojmë? Prej meje? Po. Që ti e ka gjakun e. Që ti ku i dhem zemrën që ty ka shku. Ai ka thonë nesër me dasht, me u dasht në luftoj me Shqipërinë. Ama komunist është i përbetum. Po. I Serbisë është i përbetum. Absolutikisht, nëse nuk e di çfarë misioni ka shkuar, por sipas bindjes time është e papranueshme. Mision diplomatik nuk besoj që ka, se nuk ka funksion. Po, për atë edhe me dal një fotografi të tillë me personin. E ka shpërndarë vetë profesor Nexhmedin po, Spahiu. Unë po them, me thënë drejtën kjo, kjo nuk ja vlen, nuk ja vlen sa i përket anës time, nuk e përkrah absolutikisht këtë takim tina. Kjo tregon bash tash që është prononcuar në fundit Se unë kam bërë për Kosovën ma shumë se 100 ushtarë të UÇK-së që ka luftu. Po shihet. Kjo absolutikisht nuk është në vijën e duhur. Bravo, i lumë. Për të ardhur keq, të them drejtën. Edhe një foto tjetër e kena të komandant Ismet Torës, po. Kjo është, kjo është foto e vrasjes dy komandantëve të mi në 6 nëntor 1998-ën, e kjo është bajt me 7 nëntor, ku janë thirrë popullata e komunës Rahovecit me marrë pjesë në ceremoninë që kemi, që kemi bë hapjen e pamjes në Reti. Ky është vllavi i Selajdin Mullabazit Micit. Në atë kohë mu me obligim kështu Ushtarët, sa kemi qenë 140-50, vetëm kanë bërë komandant në atë moment vrasjes dy komandantëve tonit edhe Micit, mu më kanë obliguar ushtarë, kanë bo komandant deri 1999 në fund, kur ka ardhë Skender Hoxha, kur unë e kam ndru veten me Skender Hoxhën, pastaj kam kalu në zonën e Pashtrikut në komandë të Drinit. Mm. Kjo është një ngjarje shumë, shumë, shumë e rëndë për ne, për gjithë ushtarët aty, sepse kemi qenë në një vend në reti, në reti të ulët, ku ajo kufizohet me Hoqën e Madhe, me forcat ma të mëdha serbe të krejt komunës Rahovecit që kanë ekzistu, edhe me fshatrat përreth që kanë qenë gjysa-gjysa me, me serbë. Me thënë të kufizum me serbë përreth. Mm. Opterusha me serbë, edhe një fshat para Opterushës me Soqës, oh, kisha serbe që është aty tash, s'un po ja qëlloj. S'ka rëndësi. Ah. Po. Pa, a shkojmë edhe pyetjen e fundit, po, po pyetja e fundit që kanë dalë domethënë disa. Është një foto ku ku shpresat kanë qenë shumë të rënda që na do të mbijetojmë. Po. Shpresat kanë qenë shumë të rënda që na në momentin kur të vriten dy komandantët, po, është shumë e vështirë. Mm. Plotësisht e kuptueshme. Edhe pyetja për për fund, nëse po prekem nga kjo, nga nëse e keni pa që kohën e fundit ka dalë disa përgjime të një agenti të të BIA-s Hysri Selimi, komandant po besoj e ke pa atë. Çka s'del në këtë Kosovë, ma? S'është çudi... E tha ma herët që 72.000 vetë. Pa, nuk është çudi mo çka mos me ndëgju dhe me ndi mo në këtë Kosovë. Mm. Tash, ma shumë duhet m'u tut në Kosovë se me ikë Serbi. Ma shumë duhet m'u tut në Kosovë se janë zyrtarizu punëtorët e udbës sërbe nëpër mediat i keni tash ma shumë ata se sa se sa ushtarë të UÇK-së. Kë për kë po pretendon këtu? Pa, po, ka media që dalin haptas edhe janë prononcu më këtë para 4-5 muaj janë prononcu udbashët e vjetër që nuk kemi rreh, nuk kemi bu atë sa ka qenë dasht me rreh shqiptar. E ki fjalën për Mehmet Losin që tu ka Pa, çka po di, kush tek të është, ju i dini ma mirë, mos më shtini unë, mi fol, tash haje ti, po jo, jo haje ti, jo haje ti, tregoje ti. Dhe më thonë që e kom një të thonë ato. Po, po, jo vetëm ai, po shumë tjerë, po qështu është puna. Kur zyrtarizohen, kur qeveri zyrtarizon, edhe kur mediat e Kosovës nuk guxojnë me bo as një të katërtën sa kanë bo kundër ushtrisë çlirimtare Kosove, Kosovës edhe qytynëve krerëve që janë atje, në kohë i keni qu të tradhtare, bashkëpunëtore, nënshkrush, e gjykatës speciale, jo kushtetutës e jo gjithçka i keni shajt, vetëm ju e dini edhe Zoti e din, po. e për këto vallaj s'keni guxu me çel gojën, te diku te një masë diku dhe shujt. Pastaj a ke dëgju ti për, për agent të BIA-s që të disa përgjime që kanë dalë të Izrit Selimit? Them drejtën, për kam dëgju diçka rreth portaleve, mirë po muna me thonë mendimin që tha, e një njeri nëse Nëse një shqiptar qëndron në atë anën e okupatorit serb dhe jep informacione për shtetin e Kosovës, për sigurinë e Kosovës, atëherë siç tha i nderume, vetë siguria e Kosovës kanoset prej njerëzve që janë brenda këtu, prej atyre që faktikisht është më së paku mendo është dashur që absolutikisht të jenë në shërbimin e vendit, të jenë në shërbimin e shtetit, të jenë në shërbimin e sigurisë tonë e jo në shërbimin e e, e, mjeteve të informacionit huj, atëherë kjo nuk ka koment, absolutikisht edhe ndaj mendimin plotësisht me të që njerëz të tillë duhet merren institucionet e vendit, institucionet e rendit, institucionet e sigurisë dhe që Thash më s'pyeni të thonë kom u liru Hashimi këtë vit po s'e nita asnjonën. A kom u liru o burra ju? Unë, unë kam mendu, unë kam mendu që do të lirohet. Po? Kam mendu që ardhja e Trumpit do ta liron, po siç pe shoh tash, as nuk pe intereson çështja e Kosovës fare. Me dhënien e votave në zgjedhjet e fundit. Po OVL-ja që i boni kërkesë Richard Grenellit, çka mendon? Kanë pa që na nuk ja vlen, nuk jemi amerikanë, na jemi prorus. Pse? As nuk jemi fetar, as nuk jemi kombëtar. Na prej 94% muslimanëve që jemi në Kosovë, i kemi dhënë familjes për mbrojtjen e fesë dhe familjes 2.5% vota. I kemi dhënë partisë që tregova gjithë parallën edhe të Kurtit, edhe që tynve ministrave, që tynve po. që janë aty, i kemi dhënë 40 e kusur për qind, edhe partive tjera krejtve i kemi dhënë edhe një qaq 42-3 për qind, edhe është pa, ka pa Amerika se ku jemi edhe nuk do me hup ku ajo. A ke, a ke hup shpresa që kom u liru? Ja, unë nuk hupi shpresa në drejtinë e Zotit, në drejtësinë e Zotit nuk hupi shpresat. Unë një e di që Neve Zoti nuk ka me na hup. E vërtet, bravo. Gjakun e dëshmorëve, herojve të kombit, nuk ka me hup. Le të mundohet e tërë bota, po unë po ju them që luftën e shenjtë të UÇK-së, le të çohet krejt bota, nuk ka me mujtë me shujt, se është luftë e shenjtë. E vërtet, Basanaz? Unë mendoj... Edhe ata kanë me dalë fitues. Edhe faqe bardhë ma të fortë se sa, se sa kur kanë lidhë. Sadri me pyetjen shumë interes, shumë pyetje me rëndësi, atë që the ti, kam bindjen që the, as të dhash përgjigjen, mendimi im është të lirohet sa ma shpejt edhe kam bindjen që atë moment që do ta merr vendimin final, Gjykata Speciale ndaj Kosovës, do të lirohet Hashim Thaçi me shokë. E ke bindjen se e ke pas thonë edhe tri opcione, herën e parë në intervistë i ke përmend tri opcione se çka mund të ndodhë? Po, faktikisht se qyre ne e përmenëm pak më herët, gjykata që u formua nuk është formu që me shpall këta njerëz të pafajshëm. Ata janë formu me qëllim që njerëz që kanë që kanë sjell deklarata, dhana dëshmi të rrejshme, përmene pak më herët ka raste, raste, unë u befasova kur i përmene aq numrin kaq të madh shqiptarëve. Nuk e kam, sinqerisht po të them, nuk e kam ditur, nuk kam po, si jemi guxuar me po. besue që aq shumë dëshmitar shqiptar do të shkojnë në po. gjykatën e Hagës dhe do të dëshmojnë kundër njerëzve po. të luftës, njerëzve jo, po të shtetit të Kosovës. Cilat janë tri opsionet e mundshme? Unë kam opsioni, e kam thënë pak më herët, opsioni i parë është që faktikisht të gjithë të akuzuarit, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Rexhep Selimi dhe Jakup Krasniqi do të shpallen të pafajshëm, në bazë të gjeturave, në bazë dëshmive të rrejshme, argumenteve, gjithë ato, po. e përmene pak më herët edhe është një luftë e pastër, është një luftë unike, është një luftë e shenjtë që po. kanë zhvilluar për mbrojtjen e familjes, edhe besoj nëse nisin ato opsione për mbrojtjen e familjes, për mbrojtjen e vendit, për po. mbrojtjen e pragut po, shtetit të Kosovës, opsioni i dytë mund me pas shumë një dënim shumë simbolik, domethënë këta njerëz janë veç në burg që s'di sa vite. Domethënë mos gabofsha veç viti 5 apo po i afrohet vitit 5, domethënë merre me men veç 20 vite janë ba si burgosur, si ndaluar në burgun e Hagës. Domethënë që është edhe kë. që disa prej tyre, ndoshta, disa jo, po ndoshta ndonjëri prej tyre do të merr një dënim sa ka qëndruar deri tash. Mendimi jem, dhashtë Zoti që edhe ai mos le të jetë, që një numër shumë simbolik. E opsioni i tretë? Edhe opsioni i tretë, kjo gjykatë në bazë besoj që nuk ata dëshmitarë që kanë shkuar, mirë po nëse shumica absolute e shqiptarëve dëshmitarë që kanë shkuar aq numër i madh, kanë dalë me disa aktakuza që mbrojtja nuk mundet me kundër argumentu, me fakte dhe me baza që i ka ato dhona, mundet me qenë edhe një dënim i disa personave, dhashtë Zoti sa ma jo. A e kanë dënu Calin, s'po jo, kisha vetëm. Ajo, po edhe ajo Calin po, edhe kryesore, kryesore janë qëta pesë që i përmendi, domethënë prej Hashimit deri te Rexhep Selimi edhe Jakup. Po. Qëta, qëta që janë, qëta që janë Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Rexhep Selimi edhe edhe Jakup Krasniqi, Cali veç Cali veç u dënu, po ndoshta ndoshta ka gjasa me ju zbut dënimi edhe atij. Po. Po ata, të gjithë ata që kanë dëshmuar kundër krerëve të UÇK-së, nuk mund dëshmojnë asnjë dëshmi që ata kanë bo krime vetë.